Shumë përgjegjësia. Përgjegjësi për ju, për secilin prej jush që do të shkonte aty dhe do të ishte në vijën e parë të luftës. Dhe dihet që në Itali, në muajin e parë, gjendja ishte shumë e vështirë për shëndetin. Ishte në pikën e fundit të epidemisë së Covid-it dhe përballja dhe një faqe të re të shkrimit të historisë mes popullit italian dhe popullit shqiptar. Jam krenare për të gjithë ju dhe i di që eksperienca që ju keni marrë do të jetë patjetër një eksperiencë e vlefshme në sistemin tonë. Më duhet qefi që dhe jam shumë e kënaqur dhe për ju. E para, sepse ju keni treguar vlera të njëjta me kolegët e juaj në Europë, pra në Itali. E dyta sepse nga kjo luftë nuk pati asnjë tregon. Ju keni treguar që si profesionist keni ditur vetë mbrojtje. Dhe rezultatet e testit të dieshëm kanë treguar që ju jeni të gjithëra negativ dhe askush nga ju nuk është prekur nga COVID-19. Dhe për këtë jam shumë e kënaqur. E di që keni patur edhe jeni relaksuar në një moment të caktuar, po kjo është një histori e kaluar. Ata që din fitojnë, din edhe të gëzojnë. Eksakt, ata që din fitojnë, din edhe të gëzojnë. Por takimet e përzemërta me njëri tjetrin duhet t'i lëmë për ditët pas lufte. Ne jemi këtu dhe jemi të gjithë të bashkuar për të vazhduar luftën. Tu ka shumë nevojë për ju. Ka nevoj për eksperiencën e përfituar aty, por edhe për të gjithë forcën e karakterit tuaj që ju e treguar. Ju jeni, mund t'a them, me plot gojën, edhe në emër të kabinetit të qeverisë, në emër të kryeministrit, jeni herojnë modern të Shqipërisë. Dhe në këtë kohë, je hero dhe sot të tregosh solidaritet, të tregosh sakrificë, për një mision që është misioni së ti në emër të tij. Unë ju falenderoj në zemër, na keni bërë trenar, ju jemi të ndohë, por lufta nuk ka mbaruar. Dhe doja që të dëgjoja ju, e di që keni shumë për të thënë, e thashë njëherë eksperienca juaj nuk do mbetet vetëm e juaja, do jetë një eksperiencë që do duam ta dëgjojmë të gjithë, nuk do na mjaftojnë dot pak minuta të takimit këtu. Do kemi takime tjera për të rrëfyer eksperiencën tuaj. Por t'jeni të bindur se tash në fillim është një eksperiencë që do të gëzonte në faqet e historisë me dy popujve miq të Italisë së Jugut. Faleminderit. Faleminderit për misionin. Në rëndësishme që ne kishim të shkëtën të uaj që
jemi ndjerë të mbrojtur nga kjo anë. Jemi ndjerë shumë të mbështetur edhe nga mjetet që na kanë pritur atje, që kanë shumë për krahës, na kanë integruar në mënyrën më të mirë të mundshme. Kemi mundur që ne të tregojmë atë çfarë dimë të bëjmë. Sigurisht kemi mësuar edhe shumë nga eksperienca më e madhe që ato kanë, se sa ne në trajtimin e kësaj të smundje, që është e panjohur për pjesën më të madhe të botës sigurisht. Jemi shumë të lumtur që jemi rikthyer që gjithë shëndoshë mirë sot. Duam të themi faleminderit edhe një herë për këtë eksperiencë shumë të rëndësishme që është për gjithë ne. Jemi të lumtur që do mund të japim pak nga ajo çfarë fituam atje, do japim. Faleminderit. Faleminderit. Bravo, bravo.